Gu eksperiencën time, kom e punu në me mjek të ndryshëm, në shëndetësi, kudo që kom e mujt me punu, edhe me tregu një eksperiencë timen edhe po shpresoj që jesh do të ketë sukses. Me pru edhe krejt përvojën tu i këtu edhe me shpërndohet, themi, atë që ju i keni pa si anë pozitive të sistemit shëndetësor atje. Po, shpresoj. Anë pozitive të sistemit shëndetësor atje është puna e grupit të mjekëve, puna e përbashkët. Puna e përbashkët e 1, 2, 3 mjekëve edhe realizia, po, si të them, shpërblimi asaj pune në pacient edhe në gjeneratat e reja. Se ti kur punon në asi rethi, imëson studentat, nesër studentat do të përfundojnë të njëjtën punë edhe ajo vazhdon, cikli vazhdon. Është me rëndësi me vazhdu cikli. Me njës njëherë edhe pastaj me vazhdu. Shumë me rëndësi cikli me vazhdu, se përndryshe përfundojmë. Edhe shushnia jonë, me siguri do të përjetoj ato. Doktor, ishë më shumë se një vitë këtu dhe besoj në tashmë në duartë të e kanë kalu shumë pacientë, shumë gratë, cilat i keni kontrolu. Janë vonë kryesisht kur ato lajmërohen të ju qoftë për një shtatzani, për një para përgatitje për shtatzani, ose për një ekzaminim të thjeshtë? Për shtatzani, shumë do me thonë përgatitja e femrës. Në të vërtet, jo vetëm e femrës, po partnerve, të dy partnerve. Qasja femra duhet të kenë një qasje më të ofërt dhe më të letë tek mjekët, tek mjeku apo tek personeli shëndetësor. Pse? Pse ndryshe komunikon edhe eksperienca e personelit mjekësor, mjekut, mjekës, si kurse gjinekologut, ashtu edhe të mjekut përgjithshëm, ka rëndësi shumë se i nxjerr informatat, merr informatat prej femrës, apo prej të dy partnerve. Është me rëndësi normal dieta, së pari duhet kemi një dietë të shëndosh, mandena është shumë me rëndësi të ndërprin, që se ti me ndonë, të kesh një shtatzani të shëndosh, atëre barnat të cilat i merë, duhet ti prezentosh, pas të ajgjenjën të ndëshëndetsore, problemet tuja shëndetsore, si të mashkujt, ashtu dhe të femrës, stili jetës, duhani, alkoholi, konsumimi i kafeines, të gjitha këto duhet të mendohen, të zvoglohen apo të eliminohen. Në që se komendojmë për një shtatzani të shëndosh. E tjetër është shumë e rëndësi është përpos alkoholit duhet të kemi edhe një aktivitet më të shtuar fizik. Që e kundër të ndodhë, zakonisht, edhe nga përvoja ime personale, kur kam kaluar në përshtatzani dhe kur personat të tjerë më kam pa duke ushtru, gjithmonë këshillat e tyre kanë qenë që po e dëmtoj fetusin ose po e dëmtoj shëndetin. Tim, zakonisht inkurajohen gratë që të ndalin aktivitetin, e në veçanti mendoj që në qovë se ke pas aktivitet fizik, nuk do t'ishte e rrugës të ndërpreje? Jo, në qovëse je, në qovëse mërsh me aktivitet fizik, mundoju që me bile mos me ndërprej, asësi, mund është me zvoglu, zdo me thonë me shtu, aktivitetet bërë, mirë po mos e ndërprej. Mos e ndërprej. Në që se nuk merësh me aktivitet fizik, se në që se po mendojnë për shëndetin, atëre në që se mendojnë për shëndetin tonë, mendojnë për shëndetin e fëmis, për të fetusit. Pra ndaj, vetëm që se asgjë nuk bon, hec. Ecja, 30 minuta, të lutëm, 30 minuta, edhe nga dalja shtonë. Edhe do t'i kime pa dalimin e vetëm ecis. Mandena balafaqimi me smundjet e ndryshme, kronike,